kujtoj të gjithve ju që doni të ndiqni live nga sala e pallatit koncerteve dhe festivalin, biletat mund t'i porosisni online në myticket.al, por edhe në numre telefonit 067 20 55500. Gjithashtu në sportelin e pallatit të koncerteve mund t'i merrni biletat fizikisht. Ne të tashme i dini, këtë të martë dhe të mërkur janë dy netët gjysëm finale, të ejnëte në ata finale shqiptare dhe dita e shtun, Grand International Final Night. Ndërko, vjoj me artistin e dytë big, këngëtar, aktor dublant, gazetar, ka qënë vetëm njëherë pjesëmarës në festivalin Kënga Magjike në vitin 2003 dhe kthehet pas 19 vitesh Klajdi Musabelliu. Mirë se vjen, Klajd, mirë se vjen. Mirë se gjej, faleminderit. Je shkëputur shumë vite nga skenat e festivaleve. Cila është arsyeja? Ti jemi sinqert, edhe se kam kuptuar, por ndoshta kjo hallakatja e quajmë midis pasioneve dhe profesioneve, si ajo e gazetarit apo e aktorit dublant, dhe duke i dashur të treja pak a shumë njësoj, pa dashur kam lënë pas dore njërën për të bërë tjetrën. Ndoshta mund të jetë kjo, domethënë se edhe vetë nuk e kam qartësuar çfarë ka ndodhur në trurin tim të vogël. Çfarë të ngacmoi këtë vit që vendoset rikthesh? Pikërisht kënga që kam prur dhe titullohet Kthehem në shtëpi. Klajd Musabelliu. Faleminderit.